E po na duhet emri, kush e ka bërë këtë? Fshati Sos, si çdo vit, ka organizuar ankandin e pikturave, me mbështetjen e dhomës së tregtisë dhe industrisë së Tiranës. Fëmijët e talentuar kanë ekspozuar punimet e tyre, dhe të ardhurat që do të mblidhen nga ankandi, do të shkojnë në ndihmë të fshatit Sos. Kreu i dhomës së tregtisë e industrisë Nikolin Jaka, e ka cilësuar nismën të rëndësishme jo vetëm për sigurimin e të ardhurave, por edhe për të mbështetur talentet e rinj. Do doja të vlerësoja maksimalisht punën kreative dhe veprat e artit që fëmijët e fshatit Sos kanë bërë dhe sot vënë në dispozicion të Sipërmarrjes ku me bujarinë e tyre jo vetëm që do jenë pjesë ndihmës për këtë qendër shumë të rëndësishme për strehimin dhe për integrimin e fëmijëve që janë në nevojë, por njëkohësisht do vlerësojnë edhe veprën e tyre. Një vepër që realisht duket impresionuese dhe jam i sigurt që janë artistë të ardhshëm. Venera dhe Marina janë dy prej piktoreve të vogla që kanë nxjerrë në ankand pikturat e tyre. Koha e pikturës ka një caktuar, domethënë varet nga materialet, sasia e materialeve, domethënë varet edhe nga lloji i pikturës që zgjedh. Nga më vështirë më e lehta dhe i mbar mbas moshave dhe i ndihmojmë. Sa ke pikturon? Unë kam qenë e vogël. Të filluar, kam filluar para 2 viteve, se isha duke vazhduar, duke vizatuar, edhe më rrisi si pas jam. Si ndjeni sot që pikturat tuaja u ekspozuan? Shumë mirë, është ndjesi shumë e mirë. Më gëzova shumë. Përfaqësues të kompanisë që janë pjesë e dhomës së tregtisë së industrisë së Tiranës, u bën pjesë ankandit duke bler pikturat e ekspozuara.